Abuzimi 15 vjeçares nga roja i shkollës për ministren e arsimit Besa Shahini është përgjegjësi e drejtë për drejtë e pushtetit vendor. Nga foltorja e kuvendit, Shahini u shpreh se nga ana e saj nuk do të ketë asnjëherë reagime për raste individuale, por vetëm për fenomenet. U kemi dërguar bashkive kriteret që duhet të plotësojnë rojat dhe stafi sanitar që na i sjellin në përshkolla. Duhet të kenë parasysh bashkit që stafi që punon në shkollë duhet të jetë me integritet. Kur, përsa jam unë ministre, Ministria Arsimit nuk do të prononcohet për rastet individuale të abuzimit. Duke shmangur përgjegjësitë e saj, ministria ka gjetur fajin edhe tek media. Ndërpritnim më një herë dalin në media me informacion identifikues për personat që ju duhet t'i mbroni. Dhe unë kam frikën që arsyeja pse nuk ka më shumë denoncime është pikrisht nga frika se do përfundojnë detaje identifikuese në televizor. Për parandalimin e rasteve të tilla, Shahini kërkon para nga buxheti i shtetit për të investiguar thellësisht, por dhe për të dyfishuar numrin e psikologëve në shkolla, ndërsa opozita parlamentare propozon një tjetër zgjidhje. Duhet ta sanksionojmë me ligj të gjithë bashkë, na kanë lënë mbrapa këto konvena ndërkombëtare. Kush përdhunon fëmijë? Kush është pedofil të varet midis qytetit? Për ngjarjen e ndodhur në Babru ka mjaft reagime, madje edhe protesta nga shoqëria civile, ndërsa të rinjtë e Partisë Demokratike i kërkuan ndërheqjen ministres arsimit.